nderuar shikuesin, ne kemi edhe një tjetër takim të drejtë për drejtë të fundit për mëngjesin e sotëm dhe atë e kemi pikërisht në shtëpinë e takimeve letrare ku na pret kolegja jonë Luela Myftari, por edhe drejtuesja e Qendrës Kombëtare të Librit, një emër i njohur për botën e librit dhe leximit, zonja Alda Bardhyli. Atje është hapur tashmë fondi për përkthimin, është një thirrje për aplikim që mbyllet nesër dhe kolegja jonë bashkë me zonjën Bardhyli na jep pak më shumë detaje për këtë proces që është i rëndësishëm për librin e leximin në vend. Luela, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes Alba, në fakt gjendemi aty ku u thatë edhe juve në Qendrën Kombëtare të Librit të Leximit, aty ku tashmë quhet edhe shtëpia e takimeve letrare, qoftë kjo për përvjetor të autorëve, po themi siç ishte dje Zia Çela, po nga ana tjetër edhe për të nderuar apo për të respektuar veprat e atyre që po themi lëvrojnë në letrat shqipe. Pa diskutim është një shtëpi e librit siç e cilësuat juve, një shtëpi e takimeve letrare ku të rinë mund të informohen ndonse në kushte të vështira pandemie dhe me pak publik. Por e rëndësishme është që takohemi në këtë kohë vështirë ku vetëm ekspozitat, galeritë dhe Qendra Kombëtare e Librit na ka mundësuar, po themi që takohemi me artin edhe me kulturën. Ajo që thatë ju në fakt fondi përkthimit është një fond i cili është hapur pak më herët gjatë këtij muaji dhe nesër është afati i fundit i aplikimit. Por për më shumë unë dua të ftoj në bisedë, po themi Alda Bardhylin, drejtoreshën e kësaj Qendre Kombëtare të Librit dhe të Leximit, e cila sigurisht ka bërë hapjen edhe shpalljen e këtij fondit përkthimit, e që siç duket përfundon nesër. Alda, përshëndetje, si ka ecur procesi i po themi aplikimit, i konkurimit për këtë fond përkthimesh, edhe është që ta serojmë përkthimin nga gjuhë huaj në shqip apo nga letërsia shqipe në gjuhë huaj? Përshëndetje, është përkthimi nga shqipja në gjuhë të tjera që me hapjen e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit ne kemi vënë si prioritet të mbështetjen e kulturës të librit shqip në gjuhë dhe në kultura të tjera të rëndësishme, pasi është shumë e rëndësishme që libri shqip të jetë edhe në kultura të tjera. Ky është viti i dytë që ky fond është hapur, pa vjet mbështetëm 6 autor nga letërsia artistike shqipe të përktheshin në gjuhë të tjera dhe këtë vit ky fond u hap në fillim të këtij muaji dhe nesër është afati i fundit. Më vjen mirë që ka një interes sepse fondi i drejtohet shtëpive të huaja botuese për të aplikuar me autor shqiptar dhe më vjen mirë që ka aplikime dhe ka një vëmendje nga shtëpitë e njohura botuese, kryesisht shtëpitë botuese të vendeve fqinje për të aplikuar tek ky fond. Në fakt e kemi diskutuar edhe më herë Alda në lidhje me letërsinë franceze, duke qenë se kjo periudhë ka qenë edhe muaj apo pranvera frankofone. Ju më thatë që patjetër ne kemi përkthyes apo autor shqiptar që kanë shkuar në kulturën franceze në gjuhën frënge. Nga ana tjetër, thatë që një mision apo një ëndër e juaja ka qenë Petromarko, Migjeni, Lazgushi që të shkonin në letërsinë franceze. Ku jemi në këtë pikë dhe sa aplikime ka në fondin, po themi, në përfondin e përkthimit në lidhje me këta autor që siç duket janë lënë në harres her pas here? Ka pasur aplikime për sa i përket autorëve të traditës, sigurisht që nuk janë aplikime në masë, kryesisht aplikimet kanë bënë me autorë bashkëkohor, me autorë të cilët janë aktiv sot në tregun e botimeve, për shembull ne vjet mbështetëm Migjenin, Migjeni u botua këtë vit në gjuhën italiane, po përpiqemi që të përkthejmë kryesisht në rrugë gjuhën italiane dhe Petro Markon bashkë me ambasadën franceze, duke qenë se jemi edhe në muajin e frankofonisë, ne po punojmë për të bërë të mundur që një pjesë e autorëve të njohur të letërsisë shqipe të traditës të vinë në këtë gjuhë dhe kulturë të madhe siç është kultura franceze. Shpresojmë që shumë shpejt të jetë jo vetëm Petro Marko, por edhe autorë të tjerë të rëndësishëm si Jakov Xhoxha, Stereo Spase, autorë që kanë lënë gjurmë në roman në Shqip, të jenë në gjuhë të tjera. Sa aplikime ka pasur deri tani për fondin e përkthimit, pra për përkthimin e letërsisë shqipe në gjuhë të huaj, cilat janë gjuhët që kryesisht zgjedhin, ju that vendet fqinje kryesisht, dhe nga ana tjetër mbi cilat kritere apo cila juri do të jetë po themi si via e përkthyesit, ajo që do të vlerësohet më shumë autori, vepra, shitjet, si do të bëhet po themi përzgjedhja e këtyre veprave apo në dorë kanë shtëpitë e huaja botuese? Aplikuesit janë të huajt, ata zgjedhin autorët që duan të sjellin në gjuhën dhe në kulturën e tyre, po sigur
sigurisht kur kjo shtëpi botuese ose ky autor mbështetet nga qendra kombëtare e librit dhe leximit, ai kalon në disa filtra, çka do të thotë që për te juristë zyrtare që neve kemi zgjedhur për të gjykuar këto prurje, ne kemi edhe një ekip ekspertësh sipas gjuhëve përkatëse, të cilët sjellin një relacion për veprat të caktuara dhe ne ja vëmë në dispozicion juristë. Juria ka mundësi që për te kontekstit të vlerave artistike apo të vlerave kombëtare që një vepër përçon në një gjuhë tjetër, të shohë dhe ekspertizën e ekspertit për sa i përket gjuhës, sepse dhe gjuha është shumë e rëndësishme. Sa mirë është përkthyer në gjuhën ku kjo vepër do të shkojë. Kryesisht mendoj dhe kjo ka qenë dhe parimi i juristë që në përzgjedhje pavarësisht prurjeve u jepet më shumë prioritet atyre përkthyesve që përkthehen nga gjuha origjinale, pasi neve duam që të shtojmë numrin e të huajve që duan të përkthehen gjuhën apo e njohin shumë mirë shqipen. Më vjen keq të them që mungojnë në këto aplikime gjuhët e mëdha siç është anglishtja, por sërish mbetemi në rajon në Itali, është kemi kërkesa nga bullgarishta, këtë vit janë futur kërkesa edhe për gjuhën arabe dhe spanjishten, ku letërsia jonë do të deportoj, por ky është një fond motivues. Uroj që përmes këtij fondi, i cili ka nxitur pak edhe krijuesit edhe botuesit për të çarë në tregun e librit të ndërkombëtar, neve të zhvillojmë letërsinë shqipe në jo vetëm në rajon, por kudo në botë. Ju thatë që është motivues, është një fond motivues për përkthyesit, por unë dua të pyes, është më i madh se viti i shkuar apo më i madh se po themi 2 vite më parë kur qendra e librit nuk ishte? Fondi është i njëjtë, është i njëjtë, shumë është pothuajse e njëjtë për veprat të caktuara. Shpresojmë që kjo shumë në vite do të rritet, por thash, ajo çfarë është e rëndësishme është të shtojmë përkthyesit apo kërkesat që letërsia dhe gjuha jonë të shkojë në gjuhë të mëdha, pasi në këtë fond, edhe pse ka vite që neve e operojnë, ka qenë Ministrisë së Kulturës, një traditë e Ministrisë së Kulturës, tashmë i është trashëguar Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit, do donim dhe ne jemi duke e lobuar përmes kooperimeve të ndryshme që të shtojmë gjuhët e mëdha, sepse është shumë e rëndësishme që të kemi dhe këto të lundrojmë edhe në këto gjuhë të mëdha. Kemi autorë të rëndësishëm në këtë gjuhë, siç është Kadare, po tashmë kërkojmë që t'i japim zë dhe autorëve të traditës apo autorëve të rinj bashkor. Në fakt jeni e kënaqur me numrin e aplikuesve, e di që nuk ka mbaruar procesi, besoj mbaron nesër procesi i aplikimit. Keni një numër? Është një zakon që zakonisht prurjet më të mëdha vijnë ditët e fundit, po kemi një numër, është deri tani kanë ardhur rreth 10 aplikime dhe 10 aplikime për përkthimet në gjuhë të tjera, nuk besoj që janë pak. Për te fondit të përkthimit, e di që të premteve i kushtohen autorëve shqiptar për ballë të rinjve, vetëm ditën e djeshme ka pasur një manifestim të 75 vjetorit të Zia Çelës, si po e përballon qendra e librit dhe leximit, pak publik dhe shumë autor. Ne po përpiqemi që përmes formave të reja të komunikimit që janë rrjetet sociale, media, të japim më shumë zë librit në opinionin publik. Sigurisht që të premtet e librit janë një kast shumë i mirë për të ofruar në hapësirat e kësaj qendre autorin shqiptar, për të kthyer autorin shqiptar në vëmendjen e lexuesit, për treguar që sa e bukur është edhe letërsia shqipe, pasi këto vite ka pasur një vëmendje më shumë ndaj librit të huaj dhe shumë pak ndaj autorëve shqiptar. Ne duam t'i kthejmë ata të ndjenë të rëndësishëm në tregun e librit shqip, po sigurisht pa lënë më një anë edhe letërsinë e huaj apo librin e huaj në evente të caktuara si përvjetorjes shkrimtares apo ngjarje të tjera të rëndësishme që kanë bëjnë me kulturat e huaja. Dhe në fakt, faleminderit Alda. Dhe në fakt ka qenë një takim, po themi, ai i fundit i Zia Çelës, 75 vjetorit të autorit, një takim shumë i rëndësishëm qoftë edhe për veprën e autorit, por nga ana tjetër edhe për jetën e tij, duke lënë kështu pas mesazhe shumë të rëndësishme për publikun, po nga ana tjetër edhe po themi një simbolik shumë të madhe të asaj çka duhet të jetë autori që në fakt ka lëvruar në dy etapa të krimtarisë të tij, si para viteve 90, po ashtu dhe pas viteve 90, duke u dashur nga të gjithë.
Luela, në fakt, komplimentet edhe përgëzimet tona për qendrën kombëtare të librit përmes këtij komunikimi që është kaq e kujdesshme dhe vëmendshme për personalitetet caktuara në data dhe për vjetore, si e premtja e fundit pikërisht me autorin, kampionin e prozës Zia Çela në 75 vjetorin e tij. Ne ju falenderojmë për këto informacione me vlerë dhe për këtë komunikim të drejtë për drejtë.